se po ta... Lire done, ka vendosë, diqka me bu, mas një periude shumë gjatë si kolegë, ka vendosë... A i kiti linjës edhe? A i kia? Po vada. Ja, ka lëzën kur e kiti linjën... Një me, a i sigurët? Po dhe. Ha? Po. Me 17 prellë. U kërri. Nëse më qëllën... Nëse më qëllën emisioni me 17 prellë... Jo, jo, s'ka që atë ashti. Pa, është është qysh me ta përë une, kur së më qëllën emisioni, a kështo me hi... Qa po qëllë ka fështirë? Parashot për mënan. Milat në dorë e ki një telefon bugjetor, këshë mëjtë me thonë. 200. Sa mirë më pyti, është iPhone, kjo është iPhone tjetër. Kjo është... Kjo është iPhone kinesë. Po, kjo është iPhone tjetër. Faktikisht, kjo është... Shmimi ke 279 euro, faktikisht, kjo nuk është dhe më thonë për i telefona ma të mirë në botë, po për shmimin që ka arsjeton njërë shumë për tepër. Për ta më për tepër. Për njërë shtë si... Telefon bugjetor. Pa. E tu që shtë? E ki telefonin Xiaomi. Xiaomi, Xiaomi. Këtu pëthojnë Xiaomi. Unë ishtë... Xiaomi më i... A këtu, në Kinë, që pëthojnë? Në Kinë e ka mos e të një Xiaomi. Xiaomi, ja? Që është të legjohet, po. Këtu është Xiaomi, që njëherit për facinë e ka morë Gamma Electronics. Dhe më të ishtë tash e kam pru që shkanë mujtë. Tash. Tash është me për facinë. Ky telefon, mund është me dhejzë. Nga me dhejzë, a? Po. O iftoft, bre dhe qysh. Po iftoft se është në këtë... Qysh dhejzët kjo? Qështë të normal? Kjo mojtë, a? Po. Okej, qëllë dhejzë. Mund është me ahike dhe këto, se pipe nga i ka shumë kjo në ekran. Shpo du mëre me qelë me hek, telefoni jamë... është prej telefonave bugjetor, vetëm 279 euro, i cili vjen me këto performansa, këto karakteristika. është prej telefonave të pak që për këtë shmim, vjen me dy kamera, dhe më thonë me kamera dual, që njona është, dhe më thonë njona përdoret, të dyjet faktikisht përdoret për fotografi, për njona është për zoom optik, për thëllësit fotografis, edhe për me kryu blur në fotografi, që kote e funit faktikisht fabrikat e telefona me gjithë software, për kushtenjë dhe për rëndësi, zoomit edhe kjartësis, këthjelësis në fotografi, blurit, do më të krimit objektit për para, mrapa, faktikisht blurin për mrapa objektit e tjerë. Është telefon që vjen me octa-core sistem të procesorve, që i vjen, që është 2.0 ka shpejtësi me octa-core, me 8 bërthoma faktikisht. Verzion në procesorit, qëka e dalojke, e ka Snapdragon 625, i cili nuk hargjëke shumë energji. Faktikisht, do mënë kjo loj, baterinë e majke për 1048 orë, që mu më do shumë mirë. Edhe në që fse ki 4G-a? Po, edhe nëse ki 4G. Faktikisht, browsing në internet për 14 orë, do mënë nëse ki pa ndërprej, e hargjën, se ajo është telefonin mas shumë t'i që hargjën, e hargjën sërfimi. Ta më mre, të pik. Ke të pik për mu telefon 48 orë, mës me bajt gali ku shkojnë në njëra vitë atje. Ty prap ka me ta mojt ma pak se ti folë shumë telefon. Ti në komunikim në nësot me njerës. Fakt, komunikimi dhej në 18 orë, do më në pandër prej është prap super. Baterin 3080 mAh, kjo është ajo, që këti telefoni, dhe thonë me 5.5 inqa ekran, je fuqi që për me majtë baterinë shumë, edhe mës me pas probleme me baterinë. Tjetër prej... Kjo e pas ka me sypë më duke, ta? Këto... Vision settings, që është ka? Jo, e ka fingerprintin për mrapa, faktikisht e ki me qelë vëshme kështë në pjesën e pasme. Qëta, qëta? Po, që ajo është fingerprinti. Ka qëta shumë modele, milot që pëdalin, pëdalin me fingerprint për mrapa, qëta është verzionet e reja telefona që ka me dalë për 2018, besoj që ka me implementu një teknologi që fingerprintin ka me pasë në gjam të ekranit. Për herë parë, do më thënë ka prezentu qëta është me një panajerë, një kompani kineze, e cila besoj që shumë shpejt kam jaushit me iPhone, me Samsung, me K2-ne, brendeve të mdhaja, që më shqelë për ekranit, faktikisht, fingerprint senzorin, mësë me pas kështu për me pas, asë në pull mësë me pas, me pas fix në gjam, që është unë e pas shumë përparësi në telefona që i ka mungu kjo teknik.
ky version vjen me 32 GB memorie, ka dy versione, janë me 32 GB edhe me 64 GB memorie të brendshme. Me 64 unë kisha pas qefti me mapru. Po, okay. Me 17 prill. Po. Vjen versioni për mbushje telefonë faktikisht është prej 2018-s, është standard I Bashkimit Evropian që versioni mbushjes këtë kanë me pas me Type-C, do më thonë që mundet më mbush në dy anë edhe më rapsht edhe marë, mi thonë, ka 5.5 inç ekran, rezolucion I ekranit të brendshëm, është full high definition, që është që ta shpëthuaj se version standard, do më thonë telefonat mesatar, edhe vjen në qmim 270 euro me dy kartela, prap ka dual sim, njëna mëjme përdor për shtim të memorjes, ose mëjme përdor për dy kartela. Tjetër që e vlin me cik, faktikisht përmendëm që I ka dy kamera me ka 12 megapiksel për mrapa, edhe kamera e selfie që është me 5 megapiksel, në ndryqim të mirë, bëjke fotografi super të mira, ndërse kur kishë ma pak ndryqim, normal që I ka fotografi pak ma dopta. Krejt këj telefon, besoj që ja vlen shumë për çmimin që ka. Nuk është me I mirin bot, po është prej të mirëve që arsjeton çmimin e vetë për 279 euro, plus të vjen me garancion 24 muaj, plus të anat mirët. Faleminderit shumë për gjitha këto informata, për këtë telefon, cilin e pam Xiaomi. Xiaomi. E, këtu e kemi Valentinën me një nga shumë zëvendësministrat e qeverisë Kosovës në sy shtatë.